Ose amblemi në Dinamo Zagrebit, nga njerë të isha se ashtë e mundu që pëllujmë me Dinamo në Zagrebit. Kështë që e kam qujtë favorit, balkonin për foktin, për mënyrën se si ka lujtë edhe vjetë, por edhe si vjetë në disa ndeshje në Europa, në këto gorat e Europiane. Kështë që në ndeshje jashtë zakonisht e mirë, shumë ndeshje, si me thonë, bindë se nga ona e balkonit, duke pos parasysh që është Dinamo e Zagrebit, por jonë është në një formë të mirë. Por që vlen përmendet loja e balkonit, ajo që asnjëherë nuk del nga detyrat, nga loja që kërkon gjithmonë ndërtimin e aksioneve, fillon nga porta, kështu që kjo bën balkonin jashtëzakonisht ekip serioze dhe prandaj e kam quajt favorit ose si më thon kam menduar që do të fitoj edhe pikërisht kjo ndodhi për shkak të asaj që thash më herët e Curive shumë të mira të balkonit në arenën ndërkombëtare. Është për tu vlerësuar se për të përmend disa futbollistat e balkonit që kanë tregu lojë jashtëzakonisht mirë ndeshje me Dinamon, duke cek Zyben, Kryezion, Delloven, Jashanicën, po ashtu edhe Kuq ka qenë nivel, kështu që shumica futbollistave janë ata që e bartin barën kryesor të balkonit edhe janë ata që e shtyjnë ekipën para, ndërsa këta tjerë që kanë orë paka shumë me vonesë, thuj se dita ditës janë duke u inkuadru në ekipën si është mas miri. Kështu që unë nga këtu i uroj balkonit shumë suksese edhe shumë fat në arenë.